Pra vëllezër të ndershëm, ka trip një ajet në Kur'anin e Kerim që i thojnë ke ajeti sprovës, ka thonë Allahu Azza wa Jall, "Qul in kuntum tuhibbuna Allah, fattabi'uni yuhibbukum Allah." Nëse ju pretendoni se e doni Allahun dhe thoni na e dojmë Allahun, ka thonë atëre ju Allahu ju ka shtin sprovë dhe në imtihan. Cili është imtihani atinve që thojnë e dojmë Allahun? Ka thonë hecni mas rrugës time do t'ju donë Allahu. Hecni mas meje do t'ju donë Allahu. Ata që e dojnë pejgamberin Allahut e përmenin atë shumë. Kush e donë dikan s'nalet të e përmen atë, e ata që e dojnë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam në veçanti këtyre ditë e ko ofendohen deri pejgamberit Allahut, atëre nasi kundërvimi atyre, e kundërvimi atyre me përmendjen e pejgamberit Allahut. Forma e përmendjes më e mirë të pejgamberit Allahut që ti çohet salavat pejgamberit Allahut. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai që tenton me në xhennet, edhe nuk çon salavat, e ka gabuar rrugën e xhennetit. Pra rruga e xhennetit është me thonë Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Pra vëllezër të ndershëm, për duat tjeta dojmë pejgamberin Allahut ma shumë se që i dojmë familjarët tonë, nëse dojmë që të realizohet besimi jonë dhe duat që të kapmi dhe të pasojmë pejgamberin Allahut, edhe të mbrojmë ata dhe pas vdekjes së tij, si mbrohet pejgamberi Allahut pas vdekjes së tij. Mos dalmi na me ideja para idejeve të pejgamberit Allahut. Mos japmi mendime na pranë pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Allahu thot në Kur'anin e Kerim, ja ju alladhina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. O ju që besuat, mos dilni para Allahut dhe pejgamberit Allahut. Mos thuaj se ka thonë pejgamberi Allahut, ama unë po tham që shton, nga se rrezikohet besimi jot. E dita nga ato mos ngritet zoni jon më lart se zoni pejgamberit Allahut. Transmeton Saib ibn Yazid i cili thot isha në xhamin e pejgamberit Allahut, kur njani më gjun me guraleca, e ktheva kokën, për e posh Omer ibn Khattabi, dhe i thash, urno, o prisi muslimanëve, thash komisjel që ato dishi me ngrejnë zonin në xhamin, në xhamin e pejgamberit Allahut. Tha i ftova ata, e pyet Omer ibn Khattabi, i thot prej nga jeni, tha jena prej Taifit, 500 kilometra afërsisht prej Medinët. Tha Omer ibn Khattabi, me pas qenë për Medinës, ju kisha rah, deri sa ju kisha për gjak, për çkak se pe ngrit një zonin xhamin e pejgamberit Allahut. Pra e kanë çmu pejgamberin Allahut edhe pas vdekjes së tij, që nuk është ngrit zoni pejgamberit Allahut duke qenë gjallë dhe nuk lejohet që të ngritet zoni xhamin e pejgamberit Allahut dhe pas vdekjes